Fituesit të garës elektorale Dibrane nuk i kishin kaluar ende emocionet. Me mënyrën e tij, Muharrem Rama mohoi akuzat për lidhje me botën e krimit dhe trafiqeve. Gjatë këtyre ditës fushatës janë hedhur akuza për kundër meje si trafikant droge, si kriminal. Po ku jam trafikantun? Kam punuar. Kanë akuzuar edhe vëllezërit e mi dhe familjen, s'ka lënë gjë pa fan. Ju njihni mirë si janë ato, njerëz punëtor dhe me dinjitet. Kam bën një video që e japin mediat, që ka shkuan persona atje ke farmacia, ke biznesi i vëllezërve, duke thonë gjëja sikur kë për para. Po nuk shitën njerëzit në dibër. Ata kanë kërkuar punësim dhe ne me fitoren time do të mundemi sa më tepër të hapim vende pune. Edhe këtë herë fjalët nuk i zgjati shumë dhe thirri shpejt në foltore Ramën e madh, siç e quan ai. Kryeministri nuk ia kurseu kritikat PD-s, për të cilën tha se po fyen Dibranët, duke i akuzuar pasi nuk i pëlqen rezultati i votës. Pasi shpall me të madhe një test kombëtar në një fushat vendore, pasi premton se nga këtu do të filloj një përmbysje e madhe në Shqipëri, dhe pasi madje shpall dhe fitoren në momentin kur mbyllen kutitë e votimit, pasi sheh se nga numrimi merr vetëm opingën e Sherrës, i turret Dibranëve duke i akuzuar si bashkëpunëtor të krimit. Sipas Ramës, rezultati i zgjedhjeve në Dibër tregoi se qytetarët sado të varfër janë në gjendje të kuptojnë çfarë është më e mira për fëmijët e tyre. Të flasësh për Partinë Demokratike është njësoj si të flasësh për një kal që nuk të rejtë do të masi karrocë. Ndjes kalit se kali është një kafë shumë fisnike. Edhe kur nuk të rejtë do të masi karrocë. Kryeministri u përgjigje dhe Lulzim Bashës, që disa herë kanë ngulur këmbë se demokratët e kishin lënë gati rrugën e Arbërit. Nga ana tjetër, ai dha një afat maksimal për nisjen e punimeve. Se qaj la gati i luli në punët e veta, ju i dini mirë. I la gati Greqis 300 km katror det, i la gati partis 200 milion euro nga rruga kombit, unë ju them vetëm kaq që rrugën e Arbërit ne do të ndërtojmë dhe rruga e Arbërit do të filloj të ndërtohet për para zgjedhjeve tashme. Në podiumin e fitores u shfaqe dhe Sadria Bazi, por nuk u duk se arriti të përsëriste suksesin e fjalimit të fundit, ndonë se edhe këtë herë oratoria nuk i mungoi. Por ulem me respekt para jush, Dibranë, Dibranë, njerëz fisnik, njerëz kulturuar, po njerëz të historis. Dibranë 2017 nuk do të votoj vetëm Dibër për kryeministrin e Dirama. 2017 do votojnë të gjithë Dibranët në Tiranë, ku ai i kishte si bastione. Bastione Dibranësh nuk do të ketë më Partia Demokratike.